Pa bi dush. Afro. Foli dos, dos. Thuash vetë, thuash vetë. Hajde futuni i gjithë. Futuni i gjithë mas ti shirap. Se Fabio Dushku mas ka pleti tyra mas. Si s'do më bëni me pa pyet bot me pa. Një sekond, një sekond, një sekond, ndalo. Ndalo. Vetë një sekond, atë vetë. E? Ja, këj gangsteri, ja, këj gangsteri, ja. Këj gangsteri, ja. Ja, këj gangsteri. Këj që e shanë Fabio Dushku. Ka për e falje, sa? Futu, e? Ka për e falje? Si se të shiva ratë? Fol, ty tang shakarin. Ty tang shakarin se të shiva. Tuj se të shiva ratë. Tuj, lësh kurve. Fali, nuk bëj më vë. Tuj, tang shakarin. Ty tang shakarin. Tuj, tang shakarin. Se ja kokëm ka tjetër, pse? Tuj, fali, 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 ja, kë gangsteri, kë gangsteri që shanë. E ku shanë ja qi modra mjetë realen e? Le, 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 Falem. Ky gangsteri. Falem, po Fabio, më fal. Çfarë? Diga kem fal. Ja, çe drejt. Huaj, më fal. Huaj, hang shakari do. Huaj. Ti do të thësh çfarë shakari, okay. Çare, çare. Çare. Çfarë ti thësh prapë? Huaj prapë thash. Huaj prapë, huaj prapë. Po fun. Huaj prapë hang shakari. Ky gangsteri, ai son. Huaj prapë hang shakari. Huaj, huaj hang shakari. Ky gangsteri. Gjë keqi, gjë çet çir